Нагома, а нагон. Стоп. Там работа крутая. Подома. Стоп. Ciao Kimo, ciao Bahama! Ajde! Popra, ajde, për para për Italia! Shpet, tuk shpet, dini para s'ke! Ati! Tuk, tuk, tuk! Tuk, oh, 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 të pa eqin mrap! Avaq! Hec, hec, hec! Hec! Я помню, я со стороны пиля.
Han är då. Han är nu mer av han. Han är då jag far. Bra far. İyi. Po të gjoj, po. Po. Gati, vazhdo. Doj. Si shkoi protesta zoti Basha? Jo aty ishit. E pa çdo shqiptar, madhështore, kombëtare, popullore, qytetare, europiane. Cili do të jetë hapi më të ishëm? Do t'ju njoftojmë. Do thot? Që do të thot, meri vesh. Së ishte aksioni protesta? Basha! Basha! Aktualisht, po. Në regull, u zgjidh. Basha! Ky ka qenë opinioni i zotit Basha në fakt. Do luftojmë. Dhe në lidhje me protestën, zoti Basha tha që gjithçka e pat vetë një protestë madhështore. Aktualisht, zoti Basha në fakt është duke u drejtuar drejt selisë së Partisë Demokratike me një pjesë të protestuesve, sepse një pjesë të tjetër e protestuesve janë akoma tek Ministria e Punëve të Brendshme, aty ku në fakt bën thirrje. Dhe në këtë moment po i drejtohet selisë së Partisë Demokratike. Krahati është edhe zoti Buktani. Joy, aktualisht në fakt të gjithë ky marshim është duke zhvilluar në tërësisht në mënyrë paqësore, nuk ka pasur nevojë gjatë këtij segmenti të përshkruar pra nga zoti Basha dhe protestuesit për prezencë të efektive të policisë, kanë dominuar vetëm disa nga thirrjet që bëjnë protestuesit dhe
Sonja dhe Zotri, ju falenderoj nga zemra me mirëlloje për qëndresën tuaj të jashtëzakonshme popullore, kombëtare dhe europiane. Për mesazhin e qartë dhe të prerë që populli i dha sot qeverisë së krimit dhe korrupsionit. Pengesës së vetme për Shqipërinë si gjithë Europa. Betejë e sotme është pjesë për pjekjes e aksionit popullor që do të vazhdoj paleshtur deri paleshtrimin e Shqipërisë nga qeveria e Shqipërisë. E mangi në Europë të realizojnë aspiratën e tyre kombëtare për Shqipërinë si gjithë Europa. Sot shqiptarët folën, sot foli dhe Europa. Nuk ka bisedime për integrimin me autokratet e lidhur me krimin, që kanë kapur drejtësinë për të mbrojtur vendin e tyre dhe të afërmit e tyre nga drejtësia e vërtetë. Për një jetë më të mirë për çdo shqiptar, për shpresën për Shqipërinë tonë, për Shqipërinë evropiane, do të vazhdojmë këtë betejë deri në fitore. Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft Shqipërinë.